ta zoti Kikia me të drejt, ne në shumicën e rasteve shpesher flasim për pasi ka ndodhur ngjarja, por çfarë duhet bërë në realitetin ku ndodhet vendi sot. Në raste të tilla ndodhin çdo ditë ku punohet jashtë çdo kushti të sigurimit teknik. Madje shpesh herë unë kam bërë edhe në televizionet e tjera apelin, një rrezik që na kanoset të gjithë ne qytetarëve, është janë pikërisht edhe këto karburantet që ne kemi në qytet ose në përlagjet tona ku furnizoj makinën, ku nuk zbatohet edhe aty asnjë rregull i sigurimit teknik për tokzimin e autoboteve, që nga momenti në moment mund të marrin flak dhe mund të shpërthejnë. Dhe këto duhet shërbejnë si këmbana alarmi në mënyrë që të parandalohen ngjarje të tilla në të ardhmen, që mos mblidhemi përsëri dhe të flasim për problematikat që mund të vinë më pas, por duhet të parandalohen dhe duhet marrë masa konkrete në terren, sepse për hir të vërtetës situata shpesh herë në këto vende pune ose ku për kanë rrezik shpëri të lartë për sa e përket jetës së punonjësve dhe komunitetit, duhet patjetër një ndërhyrje sa më e shpejtë, e para një për hidrokarburet dhe e dyta edhe për rrjetin elektrik, sepse unë nuk e kuptoj si në 2024 akoma vazhdohet që ndërtohet poshtë linjave të tensionit mesëm dhe tensionit lartë, dhe në tensionin e ulët nuk ka asnjë rregull të sigurimit teknik, ku për ditë qytetarët janë duke humbur jetën dhe nuk merret asnjë mas nga ana e institucioneve, dhe këtu duhet të ketë një politikë më e madhe në mënyrë që qytetarët ruajnë veten e tyre dhe mos të jenë përballë këtyre situatave. Të ruajnë veten e tyre qytetarët, janë ne të dy bashkëmentorin, ç'të bëjmë, mos kalojmë përballë karburanteve. Është rëndësishme edhe kjo, sepse sërish në këtë histori ne po përpiqemi të kapemi nëse policia shkoi vetëm apo shkoi pa prokurori, e çoi atë materialin para prak me emra apo çoi pa emra. Prokuroria materialin aty ka, policia thot ndërtimi i paligjshëm, ndërtimi i paligjshëm, kush e ka bërë? Ai që ka marr lejen, kuptohet? Ai që ka shkelur afati. Ai që ka shkelur. Se ti kurse i merrin kur e di. Ai është aty, është në gjendje të rëndë, sapo është nënshtruar ndërhyrjes, nuk po ikën. Nëse prokuroria do të arrestoj, frika i ka dalë tashmë nga arrestimet e deputetëve, mund të vijoj, nuk është ky problemi në mënyrë absolute. Unë nuk shikoj asgjë të keqe tek veprimet e policisë, apo shkoi ministri atje, apo nuk shkoi atje. Problemi nuk është këtu, sepse gjitha kjo është pas ngjarja. Problemin e kemi tek mënyra se si ne funksionojmë. Ne kemi patur aksidente në punë plot në kompani të ndërtimi në Tiranë, ku punëtor në katin e 21 pallati, pasi lloj masë mbrojtëse me një dorë mbahet ka hequr me dorën tjetër ngul gozhdat në një dërras, bie nga skelat, pronari i kompanisë i paguon lekë varrimit, i jep një bakshish familjes për t'i bler heshtjen me gjan të varfër, edhe mbyllet historia. Pse ndodh kjo? Jo çdo gjë bëhet me burg, e theksoj edhe një herë. Ndërkohë që unë shkruaja mbi këtë çështje, një reagim, një person mos sillte nga Suedia foto nga një punëtor që pëndronte lampën e ndriçimit publik në rrugë. Bllokuar rruga, vendosur ato sinjalistika, makina me koshin dhe poshtë në trotuar një dyshek ajri. Që edhe nëse ndoshta të prishej koshi i makinës dhe të binte punëtori mos vritej. Pse? Vërtet i dhimbësh kaq shumë jeta këtij punëtori? Jo. Nëse ai punëtor vritej, kompania do paguonte dëmshpërblim për familjen, për fëmijët e punëtorit, derisa të rriteshin. Sa do t'i kushton në punëtori gjysmën e buxhetit vjetor. Për këtë arsye, janë vetë kompanitë që nuk neglizhojnë në mënyrë absolute rregullat. Por kush është? Kush është? Kanë ndihmuar kompania. Pikërisht pra, inspektorati i kryetës së kompanisë, ka kompani shtetë, inspektorati punës, janë të gjitha institucione që kanë ndihmuar kompaninë. Kush e shtrëngon? E shtrëngon sërish shteti. Në cilat raste kompanitë këtu kanë paguar dëmshpërblim për jetën e njerëzve? Sa aksidente kanë ndodhur nëpër rrugë, nga puseta të hapura, nga gropa punimesh të hapura, nga rrugë të pambaruara dhe të ndara me bloqe betonesh në mes pas një shenjë, pas një sinjalistik? Plot, askush nuk ka paguar dëmshpërblim, askush nuk ka paguar kosto për fëmijët atij që ka vdekur dhe i ka lënë rrugëve. Për këtë arsye, ne punojmë në mënyrë komplet anapolla, kur i thot një fjalë popullore. Dhe shkohet pastaj tek përgjegjshmëria personale. Po, mor, po. Edhe qytetari duhet të ketë përgjegjshmërinë dhe përgjegjësinë vet për jetën e vet. Edhe mund të thosh atij merre bombën oksigjenit kurriz tani dhe ngjit atje në kat 5 dhe
ti mbajën dorë kujt tjetrit saldoi. Jo, edhe ky duhet të jetë i përgjeshëm për jetën e tij. Sado hallëxhi që të jetë. Kto janë të gjitha njerëz liçvënës, nuk merrni njerëz të certifikuar. Nuk po merrem me viktimë, por po merrem me përgjegjësinë që kemi ne për gjërat tona. Po kjo është e fundit. Kjo është e fundit. I pari është institucioni shtetëror, i dyti është përgjegjësi dhe është kompania. Dhe kompania e bën këtë sepse nuk ka shkuar asnjëherë në gjyq. Sepse shfrytëzon varfërinë e njerëzve. Po, në rastin konkret i bie që s'ka dhe një kompani që po ndërton, është një individ që ka punësuar. Të gjitha këtu mblidhen pastaj. Të gjitha këtu mblidhen, sepse po të ishte përgjegjshmëri se ka një kompani që ka firmosur letrat. Për kompania që ka firmosur kontratën për të bërë punime, nuk ka bërë asnjë punim. Ka mbaruar. Edhe kjo nuk ka mbaruar fati. S'është përgjegjësi sa smë, më fal, por që timi mund të ndërtosh jashtë mbarim afati. Ku vinë të gjitha në punën time, në punën time nuk mund të ndërtosh jashtë afati. Sepse un po shkeli un ligjin atëherë. Po shkeli un ligjin dhe ku ligjin e shkeli un si liçvenës. Pra, ne ti po thua edhe shumë mirë ajo që thua, që qytetarët duhet të kenë edukatën, duhet të kenë kulturën, duhet të kenë ndërtimin, duhet të kenë edukatën. Po kjo mund ja kërkoj liçvenës tonë që ka votuar ato ligje që ti zbatojnë qytetarët. Po shë, të sqaroj diçka e para nuk ka qenë leja jashtë afatit, se është marrë në shtator 2023-shit, ishe ma afat një vjeçar, pra jemi dhe në shtator 2024-s. Ajo që ka bërë zotria është që ka dalë nga leja ndërtimit, pra, qofse jeshtë të ndërtosh x metra me kaq lartësi me këto parametra, ky zotri ka dalë nga këto parametra. Tani, në qofse duam bëjmë debat e hyjmë teknikisht, edhe për nën kontraktorin që thot mentori, që s'ka lëshuar asnjë situacion të vetëm dhe thot nuk kam filluar ende punën për ndërtuar, se më është thënë sa të lirohet kapanoni, përgjegjësia s'ka pikë përgjegjësie, s'ka asnjë situacion të lëshuar, se po shkove aty mentor, të shkove të këto lekët e pa deklaruar aty deputetit që ka pagu. Kapanoni ishte i ndërtuar. E kupton, po plasim për gjë të ndërtuar, pa letra, pa situacione, pa asgjë. Por kemi diçka mentor që ndryshëm thelbësisht mendim. Dhe rasti tipik është ky. Dy janë rrugët që ti edukon popullin dhe jep shembullin. Një është ligjvënësi dhe e dyta dhe më kryesor janë pikë është drejtësia. Nëse ky ligjvënësi që i bën këto rregulla apo që duhet të vendosë rregulla dhe kushte për kompaninë e ndërtimit apo për kushtet e punës, nuk i bën se është vetë shkelës e nuk e kupton pra se këtu e kapacitetit dhe niveli ka, ne e jemi në këtë gjëndje, por në qoftë se i nderuar, drejtësia do vazhdoj të bëj se hirë dhe një individ për 10.000 lekë apo për një korupcion 300 euro ta dënoj spaku 6 vjetë dhe këta të rinë, normalisht do kemi bujarë e bujarër dhe shumë të tjerë. Dhe pra përgjegjësia dhe ky është rasti tipik në të cilin duhet ishte ngritur në këmbë shteti, por mbi të gjitha këta prokurorët, Elizabeta, punonte me 1 milion lekë rrog, e me 700 kriminalë brutal, dhe kemi bërë këta dosje të frikshme edhe kemi bashkëpunu, me emra që dynjaja dhe media ka futi për mendi, përse këta që po na marrin 5.000, 6.000, 7.000 dhe 8.000 euro, ta shumë të rrezikumit me 7 eskorta e nga këto makinat e sekuestruarat bukra që u shoqërojnë dhe kalamajt për shkollën, ta nuk i shohin, sepse aty ka krim, aty ka pastrim krash, aty do të etim pasuror, e do të kosh mentor, pasi atë të ditësh dhe falsifikimet tira që ka bërë, që përfiton dhe nga baba, 50.000 metra katror tokë, ati e së është në tokë babës, dhe Abdulltaj i Bujarë, që ishte më i lushnjës, dhe përri 50.000 metra katror tokë, që ka shumë historira këtu. Në qofë se ne themi shqiptari varfër, jemi shumë gabim. Ka i shkisha. Tani do jetë edhe prokuria firë, okay. Kënjë se shdi.